Me emocione po e shijojn himin e Ligës së Kampionëve në futsal. Palestra Almati në Kazakistan është vendi ku kampioni Kosovës në futsal do t'i nisë përballet e fazës Elite UEFA Futsal Cup. E kundërshtari i parë që po i pret në këtë fazë është kampioni Letonis Nikars Riga, ashtu siç pritej, fillimi ishte i vështirë. Por jo aq sa skuadra nga Drenasi të befasoi pa kaluar 2 minuta. Pranimi golit u ahoqi presionin lojtarëve kosovar, kurse kapiteni Mentor Mejzini ishte afër që ta barazoj rezultatin. Barazimin e arriti pak më vonë kolumbiani Angelo Caro duke finalizuar këtë aksion të bukur të Feniksit. A i tentoj edhe në këtë mënyrë ta gjej golin, e mundësit e humbra u kushtuan kosovarve. Letonezët arritën që të shënojnë pak sekonda para fundit të pjesës së parë për rezultatin 2-1. Edhe në pjesën e dytë, rastet më të mira i pati Feniks, por përsëri skuadra Nikars Riga e gjeti golin më lehtë. Nga ky moment, treneri Arben Simiciu hodhi krejt ekipën në sulm. Si rrjedhoi u ngushtuar rezultatin në 3-2, përsëri me anë të kolumbianit Angelo Caro. Hedhja në sulm ju kushtoi, pasi portieri Astrahancevs i ndëshkoi nga porta e tij. As pas këtij goli, nuk u dërzua skuadra nga Drenasi. Para fundit ata shënuan me anë të Azem Brahimit për ta vendosur rezultatin për fundimtar 4-3. Pas ndeshjes, minuta fundit kontaktoi trenerin Arben Simiciu, i cili kishte ndjenja të përziera. Ka humbur ekipi i cili nuk e ka merituar fare humbjen. Në çdo aspekt kemi qenë më të mirë se kundërshtari nga Riga. Kemi pasur të lexojmë kundërshtarin në çdo detaj. Edhe aty ku nuk kam prit asuna as lojtarët vetë, u dënuam. E sfidën e dytë, Feniks do të zhvilloj nesër kundër ekipit më të mirë në këtë garë, por Simiciu nuk ka frikë as për këtë përballje. Do tjetë një loj e vështirë, një loj shumë e vështirë, pasi që në ekipin e tyre dikun rrët 8-9 brazilian ka edhe ato të klasës top, që të kanë lytë në histori, sigurisht në për klube tjera. Edhe do ta bëjmë maksimumin ton. Nga grupi A, ku bën pjesë Feniks, kualifikohet vetëm lideri, prandaj fitoria kundër Kirat Almati është jetike për ta vazhduar garën.